personisat dhe në fasit pa të shumë emocione, por edhe objektiva. Normalisht si po, është neshja parë, po thuj se kemi një skuadër pjesërisht të re, dhe ka emocion, ka entuziasm në ekip, shpresojmë që të bëjmë mirë. Kundërshtari pavarësisht se njihet në video dhe në ndeshjet të cilat i ka zhvilluar më së fundi, por nuk është e njëjtë sikur ta shikosh në video dhe sikur të jesh në fushë kundër tij. Shpresoj që të bëjmë mirë, ta shohim. Si është gjendja e skuadrës para kësaj mbesh? Duket mirë, lojtarët dhe ato problemet e vogla që kemi pas me disa dëmtime, me disa shqetësime të vogla, them se janë gjithë ok, janë të gjithë të gatshëm, skuadra duket entuziazme, ka harmoni në skuadrë, është një nga pikat e forta që mund të them se mund kemi për momentin. Tani duhet pa në ndeshje, ndeshja i tregon gjithë. Është vështirë për ta formatuar skuadrën dhe për gjetur veten, duke qenë se ka patur një numër të madh largimesh dhe pothuajse kemi një ekip të ri, duke qenë se ndeshja është shumë shpejt. Ta diskutosh këtë pjesë është disi, domethënë është e vërtetë si ka pas ditë të ri, por pjesa mbrojtjes, dy qendër mbrojtësat janë ato të cilët janë lojtarë të ri si pothuajse mund të lozin, ndërsa pjesa tjetër pothuajse pjesa më e madhe e skuadrës ka qenë pjesë e ekipit të vjetshëm, duke përmend Malen, Çoben, Boshnjakun, Alivoden, po kështu edhe portierin Çarri, pra edhe Smiley me Haka, janë lojtarë të cilët kanë marrë shumë minuta vitin e kaluar, po them qendra mbrojtjes me këto dy lojtarë të ri, se Stojanovici dhe Çeshmedevi, them janë një pjesë i ato me eksperiencën që kanë mund të përshtaten shumë shpejt. Ne jemi optimist, por gjithsesi duhet të kanë fushë. Profesor, sipas informacionit do të ketë shumë tifoz shqiptar dhe sidomos shkodran në stadiumin e Belfastit. Pozitive kjo për është shumë pozitive, unë e maj mend dhe më përpara kemi pas një ndeshje në Irland para disa vitesh dhe jo në Irlandën e Veriut, por në Irland ka pas shumë tifoz të cilët kanë ardhur në shushnu dhe atëherë dhe është një diçka shumë pozitive edhe për ne, por edhe për skuadrën. Them se i napi një shtys më tepër tifozat aty. Kualifikimi është një mision i mundur për Baldin Field? Unë them se po, skuadrat si mas asaj që kemi pa dhe diferencat mund të jenë të vogla, vetëm duhet jemi të kujdesshëm, duhet të marrim një ndeshje e cila është atje, një ndeshje e cila ne e dim shumë mirë se është një ndeshje e fortë, na pret një presion sepse vetë futbolli anglez ushtron presion të tillë. Pra duhet jemi të kujdesshëm dhe të marrim një rezultat pozitiv atje, pastaj ndeshja e dytë të jetë e hapur kur shkojmë. Me një parazit vjen e kënaqur. Jemi kënaqur, jemi. Tani me këtë skuadër, këto janë përballje europiane dhe nuk mund të thuash se je i kënaqur me barazimin apo je i kënaqur me. Normalisht më i kënaqur jemi fitu, por gjithsesi nuk mund të themi tani duhet të kalojmë fushës. Sukses. Faleminderit.